Gjosho Vasija, përveç mallështisë shpirtërore dhe njerëzore, ishte një titan i humorit të kulturuar shkodran, por edhe atij të zgjedhur shqiptar. Ai ishte një figurë përfaqësuese e shtresave qytetare dhe atletare që u përndoqën, përfaqësuesi i lobit të humorizve të talentuar shkodran dhe që nuk e patën as pak një fushë me lule jetën e tyre. Gjosho Vasija lindi në qytetin e Shkodrës në vitin 1931, në një familje me tradita të larta, detarie dhe qytetarie. Baba Jaku dhe nëna Anxhe patën 3 fëmijë, ndërto 2 djem dhe një vajzë. Rruga Vasije, ku lindi dhe u rrit artisti, kishte marrë emrin e familjes së tij, shtëpia së cilës ishte ndërto para të ndërtuar në rrugicën pranë katedrales së Shkodrës. Krejt lagja së rreq, pjesë së cilës ishte edhe rruga Vasije, ishte qendra e familjeve qytetare shkodrane, të cilat i përcodhën vlera të papërsëritura me kulturës shkodrane. Pasi mbaroi mësimet fillore dhe të mesme në shkollën e jezuitëve në Shkodër në shtator të vitit 1949, duke parë nevojat e kohës për mësues, punësohet si arsimtar në zonat e thella të Mirditës. Pas një periudhe të vështirë në jetën e tij, Gjosho Vasija do të niste mësimet në mënyrë autodidakte për instrumentin e kitarës dhe fillon të jetë pjesë e evenimenteve kulturore në qytetin e Shkodrës. Paraqitet për të parën herë në një skenë të improvisuar amatorësh në qendër të qytetit. Natyrisht i njohur, me pjesën plak me marak të autorit të famshëm Pjetër Gjini. Të manitur nga zëriti, Gjoshën fillojnë taftojnë në mbrëmje të argëtimit që organizoheshin nga rinia në ndërmarit e ndryshme. Pas një periudhe të vështirë në vitin 1957, i propozojnë që të punojnë në fermën Perlat Regjepi në repartin e riparimit të arkave, por me kush që të drejtoj dhe grupin amator të fermës. Atë vit, Gjosho i përvishet punës me pasion për të krijuar dhe drejtuar grupin artistik të ndërmarjes dhe paraqitet me sukses në festivalin e estradave, ku arrin të fitoj çmimin e parë, të cilin e fiton edhe në vitin 1958 për të dytin vit rallazi. Në vjeshtën e vitit 1958, artisti ynë Gjosho Vasija thirret ushtar dhe dërgohet në një repart pune në fshatin Bubullim të Lushnjës. Në repart ai krijon një grup artistik duke aktivizuar dhe personat të thjesht nga zonat përreth, e ndërto edhe këngëtarin e re, Vaçezela. Në këtë periudhë, përveç se drejtues grupi, ati i duhej të shkruante tekstet, të aktoronte dhe të shoqëronte me kitarë këngët e repertorit. Pas viteve 1960, ai ishte shumë aktiv në skenë dhe arrin të bëhet një humorist i njohur dhe mjaft popullor, bëhet mjeshtër i interpretimit të skeçeve humoristike, i parodis, prezantues i pashoq, por fillon të njihet edhe si bejtegji, duke i dhënë dasmave dhe festave familjare një kënaqësi të papërshkruar. Janë tepër të njohura duelet në betë të Gjoshës me talente të tjerë të humorit si Pjetër Gjinin, Mërgim Mujen, Muarem Nurjen, Gjokvatën, Njazi Burgin, Mark Aftalin e me kushërin të ti Simone Kolec Pepën. Në vitin 1967, Gjoshoja krijon grupin shumë të njohur të hidrocentralit të Vallë të Dejës, me të cilin del në turne në të gjithë vendin. Bashpunon me aktorin brillant Zevdeda, duke u bërë dyshja më simpatike e skenave të humorit shqiptar. Një vit më vonë, në 1968, Gjosho dhe grupi i tij Hidrocentralit nderohet me flamurin e festivalit të estradave të ndërmarrjeve, si dhe merr medaljen e artë në takimin e estradave profesioniste në Tiranë. Gjatë kësaj kohe, Gjosho Vasija arrin të shpalosë të gjithë talentin e tij të shumanshëm. Ai ishte autor, regjisor, poet, kompozitor, parodist, prezantues dhe imitues. Në një aktivitet të dendur artistik, humoristi Gjosho Vasija dallohet për ironinë dhe realizimin me mjeshtëri të figurave problematike për shoqërinë e kohës. Ai sjell në skenë me një interpretim brillant një galeri rolesh si ai i Kopracit, Dembelit, Hajdudit, Matrapazit, Rencakut, Burokratit, Mendjemallit, Puntorit Pararoj dhe Fshatarit Mediokër. Në vitet 1970-1974, kur arti dhe kultura pati një fllat të lehtë modernizimi dhe demokratizimi, Gjoshën e pranojnë si aktor profesionist në estradën e Shkodrës. Por Gjosho ishte edhe sportist i mirë. Ai garoi disa herë në garat e atletikës në disiplinën kërcim së gjati, duke patur rezultate të shkëlqyera duke marrë vendet e para. Në vitet e demokracisë në nëntor të 2008-s, Gjosho Vasija u vlerësua nga Këshilli Bashkiak në Shkodër me titullin Mirënjohja e Qytetit dhe në 2010-ën u vlerësua nga Presidenti i Republikës i asaj kohe me urdhërin mjeshtër i madh. Ja si do ta kujtonte babain e saj Gjosho Vasinë, bija e tij Angela Vasija, në një intervistë realizuar më datë 21 nëntor 2019. Vujtjet e babës Gjosho dihen ma i ka shkru e i tham gjdo herë, ma nëjna fillëj me marrë vedin, gjithmon ajo dëshira me e cë për para. Angela, po si është të mundur pas gjitha tyre vuajtjeve, gjem forca dhe mbetet për sëri në pozitivitetin dhe humorin që e karakterizonë. Ke drejt, Mario, artist i madhë, që dhe me thanë, human, artist, një dëshirë autodidakte, se baba nuk është se
kam marru konservatore, kam marru shkolla, baba thjesht autodidakt në kitarë, në gjithë jetën e ti, manena, u afirmu, u barën, artisti malë. U bëa i që e njohim të gjithë, që e njohim gjithë. Unë i nabë gjithmonë edhe pjesë humane, më shumë së artistit. Ishte një human i pa përshkëru, Marjo. Për mu... Dhe kjo ishte vlera kryesore dhe merita kryesore. Si ti mund t'jesh artist, po kur nuk je njeri, nuk je human. Zerohen të gjitha. Dhe kjo është shumë rëndësishme për ta thënë. Unë dua të di, çfarë keni trashëguar ju nga babai juaj, përveç fizionomisë që dua t'ju a shpreh kështu publikisht, është evidente. Evidente. Është e çuditshme që ngjasoj nga baba Gjosho. Kjo pyetje më është bë, më bëhet edhe në Shkodër, njerëz që mnalin original baba Gjosho. Kam një 90% të babt Gjosho. Çfarë do të thotë? 90 jam Gjosho Vasija. Temperamenti, alegria, komunikimi. Kam marr ant të mrekullueshme të babt Gjosho. Të njëjtën kohë që më vjen gjyna që nuk e kam, jam edhe Berin, mama jeme. Që është nëna juaj. Nëna jeme. Do të flasim edhe për mamën. Kam menduar. Një gru jashtëzakonisht fisnike, jashtëzakonisht e mirë, që i ka ndaj Gjoshës për 60 vjet. Pa u da një sekundë, se nuk janë njoftë Gjoshe me Berinën në diskotekë.